Ecimet e tjera zhvillime ku fushata për zgjedhjet e pjesëshme të 11 shtatorit në bashkinë e Dibrës është zhvendosur në Kalan e Dodës, ku kandidati Majti shoqëruar nga deputeti Sadri Abazi dhe koordinatori socialist për qarkun Damian Gjiknuri kanë takuar zgjedhësit. Fushata për zgjedhjet e pjesëshme të 11 shtatorit në bashkinë e Dibrës është zhvendosur në Kalan e Dodës ku kandidati i së Majtës, i shoqëruar nga deputeti Sadri Abazi dhe koordinatori socialist për qarkun Damian Gjiknuri kanë takuar zgjedhësit. Po të shtojmë subvencion më tepër në vitet e ardhshme, në vitet e ardhshme për blegtorinë. Mendojmë krijimin në një budget 3, nga që jeni edhe zonë turistike dhe vinë shumë turistë nga Tuj dhe venda, sa zbatojmë me prioritet madhë duke zhvilluar turizmin malor. Rritën ekonomitë e vogla, zbutët varfëria sa do pak. Pavarësisht se kundështari jonë thotë, po jo qenë ligë në bashkim, në qytetin e Peshkopisë, në prioritet do kemi zonat rurale, se këtu është edhe përqendrimi edhe i popullsisë më tepër. Asfaltimi i rrugës, ngritja dhe mirëmbajtja kanaleve të ujit të vaditës, subvencionet për blegtorinë, krijimi i një ujë mbledhësi me ujë të pishëm, rregullimi i rrugës së fshatit Shullan dhe promovimi i turizmit ishin disa prej angazhimeve të marra përsipër nga kandidati Muharrem Rama.